A do të funksionojë ashtu siç duhet ky komision për reformën zgjedhore pa le të themi një përfaqësi të mirë të deputetëve të rithemelimit të grupimit Bari, por gjithashtu edhe partive të vogla. Ata kërkojnë një bashkëkryetar. E din, Oert Bryldashi ka qenë propozimi i tyre që të ndrohet me Engelit Elibejën. Jo, edhe sikur të kemi okay në Edi Ramës, se problemi është Edi Rama për ta. Por rithemelimi nuk ka okay në Lulzim Bashës. Si të shkoj kjo? Pse Edi Rama u ka fajn? Po jo, më ata e kanë fajn vetë, sepse ata nëse do ishim bashk të katra pjesët, sot nuk do ishe kjo problemi. E zgjidhin ata, jo më ne këtë duam e pik, s'ka lidhje këtu majoranca. Ata vazhdojnë ankohen, që e ka fajn Edi Rama, që ne jemi bërë në katër grupe, dhe jemi bërë lënsh, jemi bërë këtu, jemi shpartaluar. Po jo, Rama është kundështar politik, a i përdorë çdo lloj metode t'ju dobësoj, me ligjore, apo jo, kjo çështje tjetër, por dikë e ble, dikë e shet, mos u shiti, mos u bli, mos u bëj plaçk. Kështu që këtu nuk e ka fajin Edi Rama atyre. Në qovë se ata e kanë të zgjidhu me vetës tyre, kjo punë është e zgjidhur, nuk ka çfarë të bëjë Edi Rama aty. Por Edi Rama formalisht çdo kush që ishte do komunikonte dhe do bashkëpunonte me partinë legale, që është ajo që ka zoti Basha, dhe është rregull formalisht Edi Rama. Si ta kam Edi Rama? Pritove se ti ke bërë për vete Lulzim Bashën. Për edhe ata të Bashës thonë që Rama bashkëpunon me Berishën. Edhe me bashkëpunëtorët e Berishës. Hajde gjeni tani. Po sa e plot do të jetë kjo, sa e plot do të jetë kjo reformë zgjedhore, se kemi parasysh se përfaqësuesit e OSBE-s kanë takuar dy bashkëkryetarët, por kanë takuar gjithashtu edhe zotin Bardhi. Pra, mesazhi është duhet të jetë një reformë gjithëpërfshirëse. Zoti Bardhi. Vërtet? Zoti Bardhi, çfarë përfaqëson? Po, minimalisht është kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike apo jo? Fal në KQZ njihet vetëm ai që ka firmën. Po, dhe, ne po flasim. Se ka pasur takim. Ne po flasim për aspektin formal. Po ata i takojnë, nuk kanë kompleks ata pse takuan Bardhin e tjerë. Problemi është i Bardhit. Bardhi kur takon amerikanët e kamendit e Berisha, kur takon Berisha, kur rrit me Berishën e kamendit amerikanët. Këtë e kemi thënë. Ky është problemi tim ose? Po është takuar për reformën zgjedhore në rastin konkret. Po jo, po si zgjidhet kjo, sepse ajo ka një aspekt teknik. Si zgjidhet kjo? Përveç se anës juridike, nuk ka zgjidhje tjetër. A në qoftë se Partia Demokratike zyrtare pranon që jo, janë edhe këta me ne duhet e tjerë, rregull. Por këtu ne kemi Rama nuk do, Basha nuk do, atë si do të jepet kjo pjesë? Si do gjendet kjo formulë? Ma gjeni mua këtë formulë dhe dakord po them. Kështu që është shumë e vështirë për shkak sepse ndodh përbrenda Partisë Demokratike. Po, absolutisht. Dhe në situatën që jemi ne, ky është problemi kardinal sepse zgjedhjet edhe një vit dhe vinë zgjedhjet. Zgjedhjet bën në pranverë të vitit tjetër. Dhe këta nuk e kuptojnë që duhet shpejtuar dhe duhet bërë zgjidhja sa më shpejt të jetë mundur sepse fitusi i parë i vonesave është Edi Rama, nuk është Partia Demokratike.